Në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës, sot është bërë promovimi i librit Refleksione Arsimore. Nisur këtë fest, këtë 28 nëntore, pa dyshim që shëndetësore, po përgatitëm për të përballur sërish me pasojat. Në ekranin e programit të televizionit 21, tashmë 75 dit, ishte vendosur numrimi mbrapsht me të cilin paralajmëronin se sa dit kanë ngelur deri tek dita e përcaktuar nga Agjencia Kosovare e Privatizimit për lirimin e hapësirave të pallatit të medjave. Radio Televizioni 21 në Pallatin e Medjave gjendet tashmë 20 vjet, ku ka paguar qera mujore si dhe ka bërë investime të jashtëzakonshme në këto hapësira. Vendimi i Agjencisë Kosovare të Privatizimit për largimin nga këto hapësira të medjave konsiderojnë se është atak ndaj medjave të lira dhe profesionale në Kosovë. Për këto veprime dhe shkelje janë informuar Presidentja e Kosovës, Kryetari Kuvendit, Kryeministri si dhe institucionet e EBS, Kuinti dhe Shoqëria Civile. Nga udhëhecit e institucioneve kosovare nuk ka pasur asnjë reakcion të drejtpërdrejt apo publik.